Tjetër rritje e numrit të personave të infektuar me koronavirus. Zbulohen 48 raste të reja, në spital ndodhen të shtruar 52 pacientë. Policia shpall në kërkim Viktor Markun për vrasjen e Hekuran Billës në Tiranë. Dyshohet se mori hakun e vëllait të vrarë vite më parë në Angli. Lideri i opozitës Basha vion takimet me bizneset në Vlorë, kundërshton aksionin për prishjen e ndërtimeve pa leje në Bregdet në mes të sezonit turistik. Maturantët protestojnë sërish para Ministrisë së Arsimit, kërkojnë rivlerësim të testit dhe kërcënojnë me bojkot të provimit të matematikës. Kryeministri italian Giuseppe Conte merret në pyetje për mënyrën se si e menaxhoi pandeminë. Prokuroria merr 10 rapadi për vdekje të dyshimta. Mirëdita, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Koronavirusi po përhapet nga dita në ditë, duke regjistruar orët e fundit edhe 48 raste të reja. Shumë prej tyre janë kontakte të personave të infektuar më herët, por ka edhe vatra të reja, ndërkohë në spitalin infektiv ndodhen dështruar 52 pacientë. Një tjetër rritje ndjeshme e numrit të infektuarve me COVID-19 u shënua këtë të shtunë. 48 pacientë të rinj u konfirmuan si të prekur pas analizave në laboratorin e virologjisë. Autoritetet sqarojnë se izolimi dhe gjurmimi i rasteve të kontaktit nga vatrat e reja është problemi më madhor. Janë kryer 270 testime dhe kanë rezultuar pozitiv 48 raste. 24 raste në Tiranë, 8 në Krujë, 4 në Durrës, 3 në Fier, 2 në Lezhë, 2 në Puk, 3 në Kamës, 1 Gjirokastër, 1 Elbasan. Është vënë re rritje e numrit të rasteve në disa aktivitete biznesi, në institucione të ndryshme, në ceremoni mortore dhe grumbullime. Në spitalin COVID-1 ndodhen 52 pacientë, 4 më shumë se një ditë më parë. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. 52 është numri i pacientëve të shtruar, 7 janë pacientët në terapi intensive dhe ndërmjet tyre njëri i intubuar. Por nga ana tjetër, të shëruarit dhe të infektuarit aktiv janë në rritje çdo ditë. 389 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë. Dhe aktualisht më shumë se 70% e të prekurve që nga fillimi i epidemisë janë të shëruar. Lehtësimi i masave duket se shtoi neglizhencën mes njerëzve, duke rritur ndjeshëm numrin e të infektuarve. Ndërkohë autoritetet shëndetësore përsërisin apelin për respektimin e distancimit fizik, pasi në të kundërt mund të kthehemi në masën e kufizimit të lëvizjes. Policia shpalli në kërkim Viktor Markun, vëllai të cilit u vra vite më parë në Angli nga Hekuran në Billa. Hetuesit dyshojnë se ai është i përfshirë në ekzekutimin mafios të Billës në Tiranë, por familjarët e Markut thanë se i kishin sheshuar konfliktet me të. Pas ekzekutimit të Hekuran Billës, policia po heton në disa pista, por më e forta është ajo e hakmarrjes. Blut e Tiranës kanë tentuar të marrin në pyetje Viktor Markun, vllain e Prel Markut, i cili u vra nga Hekuran Billa në vitin 2006 në Britaninë e Madhe. Pas kontrollave të kryera në banesën e Markut, policia nuk e ka gjetur në shtëpi, por ndërkohë e ka shpallur në kërkim si të dyshuar për atentatin ndaj Billës. Sipas policisë, Marku është kërkuar për të dëshmuar që mbrëmjen e së njëjtës kur ndodhi vrasja. Gjatë marrjes në pyetje, familjarët e tjerë të Markut kanë dëshmuar se konfliktet e vjetra i kanë sheshuar, duke i quajtur histori të mbyllur, por grupi hetimor ka sërish dyshime në lidhje me deklaratat e familjarëve dhe ka njoftuar në pikat kufitare për 34 vjeçarin e shpallur në kërkim, i cili dyshohet të jetë pjesë e ekzekutimit të Hekuran Billës mbrëmjen e së njëjtës në zonën e komunës së Parisit. Policia shton se nuk përjashtohet mundësia që Marku të ketë qenë organizatori dhe porositësi i vrasjes së Billës. Hekuran Billa ishte ekstraduar në Shqipëri dhe ishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e Prel Markut, por ai u lirua pas disa vendimeve të dhëna nga drejtësia shqiptare. Pak ditë para atentatit ai ishte kthyer nga Belgjika. Ndërkohë inspektori i lartë i drejtësisë ka nisur verifikimet e vendimeve që çuan në lirimin e Billës, edhe pse atij ishte njohur në Shqipëri dënimi me burg përjet që kishte marrë në Britani. 3 pallate, një hotel dhe një bar kafe me vlerë totale 3,5 milion euro janë sekuestruar nga policia e Durrësit, pasi dyshohet se janë ngritur me të ardhura nga aktivitetet kriminale.
Sekuestro e parë preventive u bë brenda qytetit të Durrësit, saktësisht të 2 pallate, një hotel dhe bar kafe me vlerë 2 milion euro janë në pronësi të 51 vjeçarit Pëllumb Tuda. Tuda është një emër i njohur për drejtësinë pasi ka qenë i dënuar për trafik droge dhe prostitucion. Më herët ai është arrestuar edhe për plagosje, por ka arritur që t'i shpëtojë drejtësisë. Ndërkohë është vënë sekuestro preventive edhe një pallatë 9 katësh në zonën e Shkëmbit të Kavajës. Kjo pronë me vlerë 1,5 milion euro ka dyshime se është ngritur me një leje ndërtimi të dhënë në shkelje të ligjit. Në lidhje me sekuestrimin e pronës së Jashar Arzës, është vënë hetim edhe ish kryetari i komunës së Rashbullit Hysen Gashi për shpërdorim detyre. Lulzim Basha vijoi takimet e tij në qytetin e Vlorës, ku ai u ndal veçanërisht tek prishja e ndërtimeve pa leje në vijën bregdetare. Kreu Demokrat kërkoi që aksionet të tilla të mos bëhen gjatë sezonit turistik, pasi thellojnë më tej krizën e shkaktuar nga pandemia. Prishja e ndërtimeve pa leje përgjatë plazhit të Velipojës është kritikuar edhe nga kryetari i Partisë Demokratike. Në takimin me bizneset që zhvillojnë aktivitetin e tyre ekonomik në fushën e turizmit në Vlorë, Lulzim Basha tha se është e papranueshme që aksionet të tilla të ndërmerren përgjatë sezonit turistik. Kulmin e krizës provokon situata të tilla. Fillon Shqipëria është i vetmi vend në botë ku kryeministri fillon sezonin turistik me matrapik, me prishje. Ankesave të biznesit të turizmit se po shkojnë drejt falimentimit për mungesë të turistëve dhe vizitorëve vendas, ju përgjigj me mbështetje të kërkesës së tyre për një paketë të veçantë ekonomike për turizmin. Nëse merret masa nga qeveria për taksat e për tonë jemi të mbyllur. Vetëm t'i vëmë zjarrit, se s'ka zgjidhje tjetër. Tash ne cop jemi, ka marrë, domethënë jemi atje ku s'man më, po duhet artikuluar dhe me ca gjëra konkrete, për mendimin tim. Duhet dalë me një plan konkret, çfarë do bëhet me këtë turizëm. Hapi i radhës do të jetë që në rast se kjo situatë do të vazhdojë edhe në ditët në vazhdim, duke bombarduar mediatikisht të punën e koronës, jemi drejt mbylljes. Gjëja e parë, domethënë që do të ndryshojë se nuk ka për të pas njerëz privilegjuar. Se po se hapëm konkurrencën, po s'garantuam barazi mes aktorëve në treg, kjo vetëm ekonomi tregu nuk quhet më. Kryetari i opozitës i kërkoi qeverisë që të ndryshojë sa më shpejt në ndihmë të një prej sektorëve më të rëndësishëm ekonomik të vendit. Opozita thotë se amnistia fiskale është një projekt i Edi Ramës për ta kthyer Shqipërinë në Panaman e Ballkanit. Nisma e qeverisë sipas Partisë Demokratike do t'i hapë dyert krimit të organizuar për të pastruar parat pas një pengesë. Këmbgulja e qeverisë për amnistin fiskale, ndërkohë që vendi është futur në spiralen e një krize që do ta çojë ekonominë në një rënje ekonomike sa 9% e produktit të brendshëm bruto, tregon se prioriteti i Edi Ramës janë pasurimi i oligarkëve, pastrimi i parave të pista, nuk ka asnjë arsye financiare që një vend ku bankat kanë likuiditet të lartë, ku kredit nuk po jepen, jo si pasojë e mungesës likuiditetit nga bankat, por si pasojë e krizës së besimit në ekonomi, shteti dhe qeveria të paraqesin një amnisti fiskale dhe penale. Qeveria e ka lidhur amnistin me ligjin e kriptomonedhave, që konsiderohen si një rrezik tjetër i lartë për pastrimin e parave. Mijëra emigrantë shqiptar nuk do të mund të votojnë as në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ky proces është i pamundur për shkak se nuk janë plotësuar kushtet. Ato përfshin identifikimin e personave, regjistrimin e tyre si dhe mekanizma të tjerë që bëjnë të mundur përfshirje në zgjedhje. Me gjithë adresimi për herë të parë të votimit të emigrantëve nga vendet ku ata jetojnë dhe punojnë, duket se kërkesa disa vjeçare e diasporës është thuajse e pamundur të përmbushet në zgjedhjet parlamentare të 2021-shit. Pengesa për ta zbatuar dakursinë e arritur për kodin e ri elektoral fillon me mos identifikimin e emigrantëve. PQZ-ja nuk bën dot asgjë në rast se qeveria nuk ndërton atë që është regjistri i emigrantëve. Deri më sot, ju e dini, qeveria ka vetëm një teori, që ju jeni thot në regjistrat e Shqipërisë. Mund të merrni avionin, ato anien, apo dikun makinën dhe të vini të votoni. Krijimi i regjistrit të emigrantëve, shkëputja e tij nga ai kombëtar i gjendjes civile, e bë Komisionin e Ri Zgjedhor para përgjegjësisë për të mundësuar votën e emigrantëve nga vendet rezidente. Kjo do të kërkonte një ndërmarrje të madhe dhe logjistike. Të merrte masa të dërgonte gjithë bazën materiale, pra votën, zarfin për katës të votimit, të cilat do të përdoreshin vetëm një herë dhe duhet të përcilleshin përsëri pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nëpërmjet një mekanizmi të shpejtë dhe të besueshëm. Pra e shoh shumë të vështirë për ta mundësuar këtë gjë që në zgjedhjet e ardhshme. Jo të pamundur e shohin shqiptarët e diasporës. Përmes një peticioni ata kërkojnë me këmbëngulje që mos u mohohet vullneti politik në zgjedhjet e një viti më pas. Aty është çështje pazarësh dhe e them me plot bindje. Kërkojmë të drejtën e votës
të përfaqësimit. Tashmë që mundësia e përfshirjes në zgjedhje e votës së emigrantëve është më e afërt, rikthehej diskutimi nëse diaspora që jetën e ka ndërtuar përtej Shqipërisë duhet të imponojë në vendin am vullnetin e saj politik. Pra shkosa bëhet fjalë për një numër të madh votuesish, më pakta 1 milion. Baballarët tanë, të afërmit tanë që janë më dhe, nuk kanë pse të ndjehen të rrezikuar me votën. Po të shikojmë statistikisht janë remitancat e dërgesave të shtetit shqiptar që jetojnë jashtë kufirit të Shqipërisë, që kanë mbajtur shtetin shqiptar këto 25 vjet. Për shkak të kontributit tyre shumë të rëndësishëm në zhvillimet kulturore, politike, shkencore, por mbi të gjitha dhe në zhvillimin ekonomik të vendit nëpërmjet remitancave, një faktor shumë i rëndësishëm kontribues të paktën 2 dekadat e fundit, tu garantohet kjo e drejtë. Kështu që tashmë për sa i përket shoqërisë shqiptare, besoj që është një debat i ezauruar. Ne kemi pasur sfidën tonë që në ditën e themelimit tonë për këtë çështje. Por ama që atëherë kanë kaluar 15 vjet dhe të gjitha qeveritë nuk kanë lëvizur gishtin drejt tij. Mekanizmi për votën e emigrantëve do të përcaktohet me krijimin e kuadrit ligjor. Vendet të ndryshme kanë gjetur zgjidhje të ndryshme, pra duke dedikuar një numër të caktuar deputetësh të cilët zgjidhen drejt për drejt nga vota e emigrantëve, pra në përpjestim, ose duke i bërë këta, le të themi, kontributor me drejtat plota si votuesit e tjerë në zonat përkatëse zgjedhore. Sikundër opozita e bashkuar, edhe vullneti politik i mazhorancës, e cila ka përgjegjësinë e krijimit të regjistrit të emigrantëve, është pro votës së diasporës. Dhjetra maturantë u mblodhën sërish sot para Ministrisë së Arsimit duke protestuar për provimin e gjuhëletërsisë. Ata kërkuan rivlerësimin e tezës që sipas tyre përmbante pyetje pa kuptim. Gjatë tubimit të rinj të bllokuan edhe rrugën si dhe goditën me vezë ndërtesën e ministrisë. Ashtu si kundër lajmëruan, maturantët u mblodhën sërish këtë të shtunë në një protestë para Ministrisë së Arsimit për t'i drejtuar ministres 5 kërkesa që lidhen me provimin e gjuhëletërsisë. Më të rëndësishme sipas tyre mbetet mundësia e rishikimit dhe mosvlerësimi i pyetjeve jashtë programit. Njëjtën gjë si dje që të ndryshojë diferenca e pikëve të dietës, për shembull, nëse me 6 pikë do e humbim 10-ën, tani do humbim me 7 ose me 8, dhe të rishikohet testi. Atëherë kërkojmë nga Ministria e Arsimit pikë së pari të pranojë gabimin edhe dështimin e atij provimi, sepse i kanë dalë kundër gjithë pedagogët, gjithë gjuhëtarët shqiptarë dhe të gjithë kanë pranuar që ai provimi ishte dështim. Edhe këtë të shtunë ata kërkuan një takim me Ministrin e Arsimit, ndërsa veç pikave dorëzuan një dokument vlerësimi të tezës bërë nga pedagog dhe mësues të gjuhëletërsisë. Konkretisht, procesi maturës shtetërore ju nështruan një sër ndryshime konstruktive dhe administrative. Ndryshimi procesit të korrigjimit të provimeve, ku kalohet nga një sistem korrigjimi fizik me metoda manuale, nga grupe mësuesh specialist të fushës, që kështu duhet bërë, dhe kështu është bërë për herë. Nëse nuk do të marrin përgjigjen që kërkojnë, ata lajmëruan protestat të tjera, deri edhe tek bojkoti i provimit të matematikës që do të zhvillohet të hënën. Mund të arrin dhe bojkot, sepse të vijë besa që e cila nuk ka pas gjithë këtyre probleme, se u çuam dhe vjet, isha po unë që isha në vit dytë dhe po studentët që u çuam po kundra kësaj ministrie. Gjatë protestës nuk munguan tensionet. Maturantët hodhën vezë drejt godinës së Ministrisë së Arsimit. Pas 3 orëve kërkesë për bisedime, Ministria e Arsimit vendosi t'i dëgjonte. 3 nga maturantët hynë brenda për të biseduar për kërkesat e tyre. Ne sapo kemi mbaruar dhe kemi proceduar të gjitha gjërat e duhura për dorëzimin e tyre. Tani më ato quhen të dorëzuara në ministri dhe është lënë afat kohor deri në përfundim të ditës së sotme, ditë e shtunë. Kësaj proteste veç maturantëve ju bashkuan edhe qytetarë e student. Besimtar katolik dhe njerëz të tjerë përmbyllën ritualin e pelegrinazhit në kishën e Shëndot në Lajme. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë radhë policia dhe klerikët u kujdesen që ceremonitë të zhvilloheshin duke shmangur grumbullimet masive. Pandemia nuk i ka ndalur pelegrinët të gdhinin të martën e fundit në kishën e Shëndot në Lajme. Besimtarët së bashku me familjarët e tyre janë mbledhur nga qytetet e ndryshme për të mbyllur ritualin e 13 të martave. Ata janë lutur për më shumë harmoni mes njëri tjetrit dhe për shëndet. Me në rujt, me në largu rëzishet ligjat, me në rujt familjen. E 5 vjetë si vi këto, me të kamar me 2 vajzat, e me shoqen teme. Në këtë kohë pandemie, keni frikë? S'kemi frikë që të kena shkruar për Zotit është. Besoj shumë,
Këto ka bo shumë rekullina, pastaj kena shumë besim Zot. Klerët katolik thonë se pelegrinazhi në këtë kohë ka qenë i vështirë. Kjo kohë e sotme është shënuar për vështirësive, është shënuar për vujtjes. Pandemia e cila ka prek të botën, sigurisht që ka prek edhe besimtarët, një farë mënyre friga, vështirësit janë të ndryshme, por sot ndoshta fizikisht shumë besimtarë nuk mundën më ardhë, me kënd pranishëm këtë vend shenjtë, po shpirtnisht besoj gjithë janë këtu sot. Kjo ishte e marta e fundi që pelegrinët shkuan në kishën e Shënandot. Në ritualin e 13 të martave këtë objekt kulti e vizitojnë mijëra njerëz. Këtë radhë, autoritetet kishin marrë masa për shmangjen e grumbullimeve masive për shkak të pandemisë. Disa nga kolonat në parkun antik të Apollonisë në Fier janë dëmtuar rënd si pasojë e shembjes, ende nuk dihen rrethanat e kësaj ngjarje të rënd, ndërkohë që autoritetet kanë nisur hetimet. Një nga parqet më të rëndësishme arkeologjike, ai i Apollonisë ka rënë prej vandalizmit, ku dy kolonat të cilat i përkisnin shekullit të tretë para erës sonë, janë shëmbur duke u ndarë në pjesë. Drejtoresha e këtij parku sqaron se kolonat janë gjetur të shëmbura në muajin prill gjatë periudhës ku vendi ishte mbyllur për shkak të pandemisë. Pas konstatimit të kësaj ngjarje, menjëherë janë thirrur uniforma blu për të hetuar çështjen. Është dëmtuar monumenti i Nimfeut, i cili është një çezëm monumentale që ndodhet në periferi të themit të qytetit antik të Apollonisë. Policia ka ardhur pikërisht atë ditë, ka bërë verifikimet në terren, është marrë të gjitha të dhënat për hetimin dhe njëkohësisht është kaluar çështja edhe në prokurorinë e qytetit të Fierit. Vetëm para një jave është miratuar projekti për të ndërhyrë në këtë park dhe për të risjellë objektin me vlerë në gjendjen e mëparshme. Ne presim këtë javë që të fillojmë punën në këtë monument. Këtë do ta bëjmë më vonë. Dëmi është tani tek ndërhyrja që ne do bëjmë. Javën e ardhshme pritet që arkeologët që e njohin veçoritë e këtij parku të fillojnë ndërhyrjen, ndërsa Ministria e Kulturës pohon se objektet nuk kanë marrë dëme të pariparueshme. Në ditën e tretë të vizitës në luginën e Preshevës, ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Cakaj vizitoi Medvegjen. Ai u takua me këshilltarët komunal shqiptar dhe drejtuesin e grupit qytetar të gjithë për Medvegjen, Muharrem Salihu. Gjatë takimit Cakaj theksoi domosdoshmërinë e strategjisë për mbrojtjen e shqiptarëve në Lugin, si dhe rëndësinë e përpilimit të një strategjie afatgjatë në shërbim të ruajtjes së faktorit shqiptar. Gjithashtu ministri Cakaj vizitoi edhe disa shkolla, ndërmarrje dhe qendra të tjera në Medvegj, të rëndësishme për zhvillimin e jetës së shqiptarëve që jetojnë në këtë zonë. Gjatë vizitës 3 ditore, Cakaj ka zhvilluar takime të ndryshme me përfaqësuesit e partive pjesëmarrëse në luginën e Preshevës së Bashkuar, ku në fokus të diskutimit ishte rëndësia e ruajtjes së unitetit të brendshëm edhe të drejtat e shqiptarëve atje. Beogradi zyrtar synon të negociojë deri në fund për t'i rezistuar kërkesës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për njohjen e Kosovës. Presidenti Vučić tha se për këtë çështje do konsultojë edhe me Moskën pasi presioni ndërkombëtar po rritet. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić mendon se ka një konkurrencë mes Washingtonit dhe Brukselit për çështjen e Kosovës. Sipas tij, Bashkimi Evropian dhe SBA kanë agenda të ndryshme, por qëllimi mbetet i njëjtë, arritja e marrëveshjes. Vučić theksoi për mediat vendase se Serbisë po i ushtrohet presion për njohjen e Kosovës. Brukseli dhe Washingtoni kanë agenda të ndryshme se kush do të udhëheqë dialogun, por qëllimi i tyre është i njëjtë, arritja e një marrëveshjeje. Ata duan që Serbia të mos marrë asgjë në këmbim, por ne duhet të negociojmë. Kosova është një shtet i pavarur dhe mbetet e tillë për Europën dhe SBA-t, por në vendin ton, Kosova është pjesë e Serbisë. Vučić thekson mëtej se në tryezën e bisedimeve do të ketë një platformë të renegociuese. Një gjë e tillë sipas tij nënkupton shfuqizimin e rezolutës 1244. Vučić madje u shpreh se do të shkojë dhe në Moskë për këtë çështje. As Britania e Madhe e as Gjermania nuk do të ndryshojnë qëndrimin e tyre për statusin e Kosovës. Menjëherë pas zgjedhjeve pres vizitën e Miroslav Lajçak, më pas do të shkojë në Moskë dhe më 25 ose 26 qershor do të zhvillojë bisedime aty. Nuk e di pse është e rëndësishme nëse do të na ul në tryezë Grenell apo Lajçak, por kjo nuk do të ndryshojë asgjë. Edhe SBA dhe Europa po na kërkojnë të pranojmë pavarësinë e Kosovës në një mënyrë apo tjetër. Por nëse do të duhej zgjidhja, do të kërkoja që bisedimet të zhvillohen nën përkujdesjen e Bashkimit Evropian, sepse ne synojmë integrimin në BE, por nga ana tjetër nuk mund t'i themi jo Grenellit.
Pas heqjes së masës së reciprocitetit nga qeveria Abdullahotit, pritet të nisë dialogu Prishtinë-Beograd, përmes të cilit Kosova synon normalizimin e marrëdhënieve dhe njohjen nga Serbia. Megjithatë ende nuk ka një datë zyrtare kur Palo do të rikthehen në tryezën e bisedimeve. Prej thuajse një muaj, muzet në të gjithë vendi janë hapur, por vizitorët vendas dhe të huaj janë të pakt. Autoritetet shpresojnë që kjo situatë të ndryshojë gjatë kulmit të sezonit turistik. Muzeet dhe monumentet e kategorisë së parë dhe të dytë u hapën pas një mbyllje gati 2 mujore, por numri i vizitorëve është shumë i ulët. Në Muzeun Historik janë regjistruar vetëm 57 vizitorë që nga fillimi i rihapjes, ndërsa për të tërhequr turistë huaj, muzeet dhe sitet arkeologjike do të jenë pjesë e guidave turistike. Ne jemi në një kontakt vazhdueshëm me Agjencinë e Turizmit. Ministria e Kulturës ka një strategji që në momentin që do të ketë turistë në Shqipëri, atëherë sajtet tona, muzeumet dhe parqet arkeologjike do të jenë të gjithë pjesë e këtyre guidave. Muajt e verës regjistrojnë shifrat më të larta të vizitorëve për muzeet dhe parqet arkeologjike, por drejtuesit e institucioneve janë akoma skeptik se si do të jetë ky sezon. Ka të bëjë me lëvizjen, ardhin e turistëve në Shqipëri të grupeve turistike, por qoftë edhe qytetarët shqiptarë besojnë se çfarë do lloj lëvizje dhe fluksi që do të ketë të qytetarëve shqiptarë do të ishte shumë mirë që të mbështeteshin muzeumet dhe parqet tona arkeologjike, sepse në këtë lloj mënyre jepet qoftë ide e vazhdimësisë. Edhe shtëpia Mëgjethe ka pritur vetëm 29 vizitorë. Ne të dy e shijuam, shumë interesante për djalin, të marri historinë, të njohë historinë edhe çfarë ka ndodhur në të shkuarën dhe përpiqemi çdo ditë kemi bërë nga një plan. Kemi shkuar për shumë muzeun arkeologjik, sot erdhëm te shtëpia Mëgjethe dhe do e marrim me radhë. Më pëlqeu, ishin shumë interesante mënyrat e spionazhit, tortura, çimkat, sidomos. Për të shtuar numrin e vizitorëve, Ministria e Kulturës ka përgjysmuar çmimin e biletave, që të jepet një mbështetje artit dhe trashëgimisë kulturore. Ekipi i Skënderbeut po kalon ditë të vështira pas të dënimit nga UEFA. Disa prej titullarëve mund të largohen nëse skuadra nuk do jetë pjesë e garave europiane sezonin e ardhshëm. Bruno Dita do të transferohet tek Tirana nëse klubi i tij aktual, Skënderbeu, nuk luan në Europë sezonin e ardhshëm. Mes fushorit i përfundoi kontrata me Korçarët në fund të muajit maj, ndërsa ai vet rrëfen se ka pasur kontakte me kryesuesit e kampionatit. Kontrata mbaron këtë vit me Skënderbeu, por unë po bëj maksimumin dhe do vazhdoj të bëj maksimumin deri në fund kontratës. Me Tiranën kam pas më shumë kontakte edhe me Partizanin kam pas, por mendoj se do jetë koha ajo që do e tregoj se ku do shkoj. Nga pjesëmarrja në Europë varet dhe qëndrimi i disa titullarëve të tjerë të ekipit. Mirëpo kjo gjë, thot trajneri Daja, nuk ndikon as pak në objektivat e skuadrës për të renditur të tretët në kampionat. Për momentin e Europa, derisa të dali vendimi i gjykatës federale, është gjë e ndaluar për ne, por që duam të vazhdojmë që ky ekip t'i japi këtij qytetit mrekullueshëm një kënaqësi që ja ka dhënë gjatë gjithë kohës në këto 10 vjet të fundit. Përballja e të hënës ndaj Laçit është shumë e rëndësishme, pasi të dyja ekipet luftojnë fort për zonën e kupave të Europës. Tu kemi përfunduar dhe me lajmet e drekës. Faleminderit dhe me u takofshëm.